Dhe pikërisht në të momente kur unë isha, le të themi, nuk kam shku atje, kur, por më themi kam qenë afër. Afër depresionit. Në prag të depresionit, dikush më jepi libër. Edhe ai libër ishte fillimi i gjithë rrugtimit tim të studimeve, të trajnimeve. Dhe kur lexova atë libër, kam lexuar brenda një nate, u duk sikur pash dritën, fillova pasaj edhe doja të kërkoja edhe më shumë, sepse kuptova që çdo gjë që neve po përjetojmë tani, patjetër dikush e ka përjetuar më parë. Çdo dështim që ti po përjeton tani, dikush e ka bërë më parë. Edhe ka dy rrugë për ta kaluar vështirësinë. Është ose do ta kalosh ti vetë me jetën tënde, ose do lexosh si e ka kaluar ky tjetri, që ka bërë një dokument, e ka lënë, edhe ti mos kalosh nga ai shteg. Dhe fillova të studioj, fillova të trajnohem dhe ndryshimi më i madh ndodhi kur un kam takuar Vasil Naçin, i cili është një nga biznesmenët, është miku im, është trajneri, mentori im. Dhe ai pasaj më ka kaluar në një nivel tjetër të studimeve, të trajnimeve. Dhe ndoshta njerëzit nuk e din, po kam 10 vite që studioj, trajnohem për të bërë trajner motivues.